Të premten, nga orat 18 do të fillojnë grumbullimin në pikalimet kufitare me Kosovën, me qëllimin që të pengojnë qarkullimin e lëvizjes së lirë, siç kanë thënë, derisa të tërhiqet policia e Kosovës nga veriu i vendit. Për më shumë detaje do të marrim tani nga gazetaria jon Shqipe Vishaj. Përshëndetje Shqipe, atëherë si është gjendja në pikën kufitare në Jarinje? Përshëndetje edhe për ju Edona dhe shikuesit e televizionit Kanal 10. Atëherë ndodhemi në vend kalimin kufitar në Jarin, aty ku situata aktualisht është e qetë, pra e kam fjalën për pjesën këndej kufirit, pra situatën e kemi të qetë, po shohim pra një numër të shtuar të policisë së Kosovës, pra të cilët po monitorojnë situatën këtu. Pra, protesta ka filluar pra rreth gjysmë orë më parë nga serbët, pra në pjesën në fshatin Rudis, në bazë të informacioneve që kemi, nuk ka numër të shtuar pra të serbëve që kanë dalë për të protestuar. Një informacion pra që realisht tani e kemi, por ende të pa konfirmuar vetëm nga ajo që e kemi parë në mediat serbe, deri sepse nuk mund të kemi qasje ma ta në kufirit. Në vendin Rudis, pra si pas tyre, kanë dalë vetëm 4 qytetarë për të protestuar, pra janë bashkuar thirjes të ashtequariturit asociacionit të qarkut të Mitrovicës, pra Rasho Rajovic, i cili i kaftuar serbet që të dalin në mënyrë masive, pra dhe të protestojnë në gjitha vendkalimet kufitare. Me gjitha të, numri që është paralajmëruar në njoftimin e serbëve ka qenë rreth 400 në zëcilin vendkalim kufitar, por në bazë të informacioneve që ne kemi, pra që mund të them që ende janë të pa konfirmuar për bazuar në mediat serbe, pra janë vetëm 4 qytetar në vendkalimin kufitar Jarin, pra më konkretisht pra në fshatin në pak metra më tej në Rudic, ku qytetarët serb pra janë bashkuar thirrjes për protest. Në ndërkohë pra këto thirrje kemi parë edhe në rrjetin Telegram, ku serbët pra kanë bërë thirrje që të marrin veshmbathje dhe ushqime pasi protesta do të zgjas deri në 12 orë. Derisa në ndërkohë pra është bërë thirrje gjithashtu që qytetarët kosovar, pra shtetasit kosovar me pasaporta të Kosovës të mos lihen të dalin andej kufirit. Për çka e kemi edhe thirrjen e Ministrisë së Punëve të Brendshme, e cila u ka bërë thirrje qytetarëve pra të Kosovës, e cila u ka bërë thirrje qytetarëve të saj që të shmangin këto pikalime kufitare. Aktualisht pra situatën këtu siç edhe po e sheni pra në vendkalimin kufitar këndej pra kufirit, situata është e qetë, ndërsa në pjesën tjetër nuk është që kemi parë ndonjë lëvizje të serbëve të cilët kanë dalë për të protestuar. Në ndërkohë gjatë ditës kemi parë pra reagime të shumta, pra qoftë nga krerët institucional, qoftë nga aleatët ndërkombëtar, të cilët kanë kërkuar pra që të shmangen veprimet e njanshme dhe të pakoordinuara që mund të çojnë në përshkallëzim të situatës. Ne tani pra do të vazhdojmë të qëndrojmë këtu dhe do t'ju sjellim pra gjitha të rejat nga vendi i ngjarjes. Aktualisht pra ka një numër të shtuar të policisë së Kosovës, të cilët po e monitorojnë situatën. Situata pra në vendkalimin kufitar në Jarin vazhdon të jetë qetë, ndërka sipas raportimeve të mediave serbe janë deri në 4 qytetarë në pikalimin kufitar në Jarin, pra në Rudic, pak metra tutje, të cilët janë bashkuar protestës. Edona, këtu kaq kemi, pra kaq nga kjo lidhje direkte, nëse nuk keni ndonjë pyetje, po e kaloj linjën në studio. Në rregull, Shqipe, atëherë ju falenderojmë për këtë lidhje direkte dhe nëse ka ndonjë zhvillim mund ta kërkoj.